Pas shqyrtimit nga specialistët juridik dhe ekonomik të institucionit të prefektit, buxheti i bashkisë së Shkodrës për vitin 2014 ka marrë dhe bekimin e prefektit Paulin Radovani. Në një konferencë për mediat, prefekti i Shkodrës ka renditur disa prej problematikave dhe pse në fund ka dhënë okejin për këtë buxhet. Prefektura vren se në rrugën që janë njëkë për hartimin e këtëne materialeve të rëndësishme për vitin 2014, në rrëtë parë bashkia nuk ka zbatu regulorën vetë që ka pregatit se si funksionen shili bashkia. Nërsa nuk ka zbatu regulorën dhe buqetje është miratu dhe pa i keni shëqnum për relacionit të Komisionit për Hershme Ekonomiko-Financiar, në kundështim për me ligjin, bashkia këthën buqetin si me kenë gazet njaj partijet politike. Shkodra është i treti qark që ka marrë fonde e që nuk ka marrë edhe në këtë vit krizet ma pak se vite tjera. Është i pari Tirana, është i dyti Durrësi, është i treti Shkodra. Fa tjetër se do të gjithë gjithë dikush për mi e thanë që atjeta Radio Shkodra, ku përhaqjojnë 14 milion e 700 mil lek të reja, për e 147 milion lek, e ku përpunen fondi rajonali zhvillimit, është nërtes e radio televizionit shqiptarë. Ata pare du t'jeshin orientu diku tjetër ku ka nevoj qyteti, më në kuatit që ne për këtë fond, dhe jetë të riparohet nërtesa, cilës dhe vëti dalin zëtë radio televizionit shqiptarë. Aja nërtesën se e duene aqë fartë, mos të kishëm zonë më apartament, se të është me e shpëllo më rapa, nuk ka si vlerë. Le të abani zoti e mos të i hagjon pajet bashkia Shkodës. Nëse do t'ishin thirë palë të interesit, do t'kishin diskutu paketen fiskale, tarifa për pastrimin një shpit fmis nuk mund t'ishte ma e madhe se tarifa në bisnesit ma të madhe në Shkodër. Efektivisht do t'ishte diskutu dhe kja, se këshiltarët kanë drejt edhe me falë kret atë tarif pastrimit shpijave të fmis, kanë drejt edhe me falë edhe gjobin. Efektivisht paketa fiskale ka met e vitit kalum, si emërtim, e të konsideran institucion shtetënore shpinë e fmive, nëryshe për i qyteteve tjera, Tirana, Durrësi e qyteteve tjera, që e kanë specifiku nërët veçantë. Qëllimi i prefektit është mi dhanë me kuptuqin, Shkodër, buqeti duhet më banë zbatim të ligjit, duhet më pytë qytetartë, duhet më thirë të interesumët, duhet më shku dhere aty sa me thirë dhe që të të banë për atë vend qënërimin e metorinave. Që nëllë, buqetin e vitit 2013, kanë kenë parashiku muj për muj rrëtë 300 mil e këtëreja, për atë 3 milion me mullu gropën e meturinave. Nuk kam mullu asë i herë dhe përbërtasën për ditë me bo aksion. Për qudi i bashkia qytetit Shkodrës, nuk ka parashiku asë i zetë lek mi rrëthu ose mi mullu me t'i qka atë për mës milion si vërë të hapun për qytetarë të Shkodrës. Ka sa dush probleme që na mund t'i diskutome, mund t'i përdojëm si shkak për me i hjelë buqetin poshtë. Unë buqetin e qujtë kalum, nuk ashtë një favor politik që i bëhat Shkodës, për qëllimi jonë ashtë nuk kam e bloku punën, për mi në zitë punët me shku për pare. Buqeti i bashkisë o Shkodrës o miratuar në mbledhin e muajt janarëm nga parlamentarët e qytetit, ku me shumistë të cilësuar, me 29 vota pro dhe 6 vota abstenim, ju kalua për analizën përfundimtare prefekturës dhe dashmë Shkodra ka pransaj këtë buqet, ku të paktën me sa deklaruat, do tjetë vazhdimësia investimeve të njësura nga bashkia e qytetit.